Qeveria në seancën e mbrëmshme i pranoi planet për mbajtjen e masimit në arsimin fillor dhe të mesëm në pajtim me vendimet e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, me hapjen e sërishme të shkollave në vitin shkollor 2021-2022, siç kumtoi shërbimi për përshthy i Qeverisë. Këtë vendim Qeveria e merr parasysh pas sugjerimit të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, se shkollat janë me rëndësi thelpsore për arsimin dhe mirëqenjen e fëmijëve dhe nxënësve dhe se vendimi për hapjen e sërishme të shkollave bëhet me vlerësimin e përgjithshën para prakt të rezikjeve. Më pas të janë marë për asysh faktorat epidemiologik, shkalla e vaksinimit të kuadrit mësimor, sistemi arsimor, sistemi shëndetsor dhe kapaciteti i shëndetsis publike, angazhimi i bashkësis dhe kapaciteti shtetror për ruajtje në mbështetje sociale dhe ekonomike të më të goditurve planet e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës për fillimin e vitit shkollor 2021-2022 bazohen në nevojën që të fitohen përfitime maksimale për nxënësit, mësimdhënësit edhe të punësuarit në shkolla dhe në bashkësinë më të gjerë, ndërsa një është të mos vi drejt për hapjes së sërishme të COVID-19 në shtetin ton, duke e pasur parasysh se një prej të drejtave themelore të njeriu krahas arsimit është edhe e drejta e shëndetit, që në kumtesën e qeverisë. Planet i shpjegojnë hapat që duhet i ndërmarin shkollat fillore dhe të mesme, që t'i sigurojnë masat e nevojshme mbrojtse dhe me këtë t'a zvoglojnë rezikune për hapjes koronavirusit.